Përsa i përket moralit, ka i dalim të matë. Ukrajina, ushtëria Ukrajinëse, lufton për të mbrojt shpinë e vetë, vatrat e veta, familjet e veta, tokën e vetë. Ndërsa ushtëria ruse në këtë rast, fatkesisht, është ushtëri agresive, pushtuse. Ata, përveç se kanë shkatruar gjithçka, gjithë qytetet që kanë arritur të pushtojnë, po kanë të keq trajtuar dhe popullsinë, deri në vrasje masakra në civil. Kështu që në histori, ata do ngelen histori për këtë luftë si pushtus, ukrainësi do ngelen si mbrojtës të vendit të tyre. Kuptohet Rusia është një fuqi e madhe ushtarake. Prandaj prendimi në këndvështrimin tim deri tashti ka pasur në të barabarta si ndihmën ashtu dhe retorikën. Ka shtete për shkakun si Franca që e ka pasur retorikën shumë më të fortë se sa ndihmën aktuale që i ka dhënë Ukrainës. Dhe ata e kuptojnë, besoj të gjithë e kuptojnë, edhe liderat, edhe gjithë leadershipi politik ushtarak i atyre vendeve e kuptojnë që me këtë ndihmë, me këtë sasi ndihme që i kanë dhënë deri tashi Ukrainës, thjesht e kanë mbajtur gjallë. Nëse nuk do ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po pra, më duket sigurisht që i mbajnë, i japin serum. Du ta trefishojnë ndihmën, minimalisht, në këndvështrimin tim. Pa Amerikanët, vetëm e ndihmën Europianëve, ku do kështë shkuar? Gështata, u thejsi, edhe i gështatës dhe i botës demokratike, demokracive përndimore, kuptohet janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pa.